Drejtues nga Alianca Kosova e Re e kanë pranuar të martën rezultatin preliminar të zgjedhjeve për kryetar të komunës Rauvecit dhe kanë deklaruar se për garën e balotazhit nuk do të përkrajnë asnjërin subjekt politik dhe kandidatët e tyre. Përveç pranimit të rezultateve, nën kryetarja AKR-s Mimoza Kusari Lila vlerësoi se subjekti i tyre politik ka pasur një rritje të mirë të votave që do të thotë është hap pozitiv para 12 dhjetorit. AKR pranon rezultatin preliminar, respekton vullnetin e qytetarëve të komunës Rahovecit dhe mbetet të përcaktuar në inkuadrimin për gjetjen e zgjidhjes së problemit ekonomik në komunën e Rahovecit. Në këtë rast, Kusari Lila ka lëshuar një varg kritikash për qeverinë në largim, për siç thash frytëzimin e prezencës së saj në institucione shtetërore për interesa partijake. Se roli i qeverisë në shkarkim vazhdon të funksionojë vetëm për interesa të Partisë Demokratike të Kosovës, duke mos kursyer tër makinerinë shtetërore në funksion të kësaj partie. Shkeljet e konfirmuara nga gjykata kushtetuese në rastin Sejdiu, ato të kryeministrit Thaçi në rastin Qeska, vazhdojnë në mas edhe nga ushtruesi i detyrës së presidentit të Kosovës zotit Jakup Krasniqi. Zoti Krasniqi është pjesë e pandar e fushatës zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës dhe në asnjë formë ose mënyrë nuk e mban veten në rolin e ushtruesit të detyrës së presidentit të Kosovës. Nën kryetarja AKR-s bëri të ditur se partia saj nuk do të përkra asnjë kandidat për raundin e balotazhit, ku do të ballafaqohen Ibrahim Kryeziu i LDK-s dhe Xhelal Canziba i PDK-s. Fakti AKR-ja është shansat janë shumë të mëdha se do të jetet në pozicion neutral, që nuk do ta përkra asnjërin kandidat që shkojnë në balotazh. Ne kemi vlerësuar faktin që në Rahovec kemi një rritje të konsiderueshme, domethënë kemi rritje të përqindjes së votuesve për Aleancën Kosova e Re, që është një sinjal dhe një augur shumë i mirë para zgjedhjeve qendrore.